Se ton jamais. Për politikën shqiptare, kur nuk mund të themi kur. Nuk mund të afshe, të gjithë e dim që situata është e tillë, jemi në një krizë politike. Nuk kam asnjë dyshim që në të gjitha anët dhe nivellet ka njerëz të arsyeshëm që janë duke kërkuar një zgjidhje për këtë ngërç. Ju e dini mirë që nuk është një diplomat i huaj që duhet të jap një zgjidhje kësaj situate, por njerëzit e këtij vendi meritojnë një zgjidhje të shpejtë dhe të arsyeshme. Edhe vetë populli shqiptar duhet të jetë i qartë nëse është gati për bashkimin evropian. Ju pyesni mbi qëndrimin e Holandës dhe Gjermanisë. Nuk di t'u them, por edhe me Francën, nuk di t'u them diçka të sigurt, por jo gjithçka është e mbyllur. Nuk ka diçka të mbyllur sepse ka ende kohë deri në muajin tetor dhe mund të ndodhin shumë gjëra deri atëherë. Se passer aussi.